Jenë dire vlerësuar nga regjimi në atë kohë, nga sistemi në atë kohë? Kam qenë shumë e vlerësuar. Edhe më pas? Se duhet të them, edhe më pas shumë e vlerësuar. Ka dhe një moment që spikat në gjithë këtë marrëdhënie, vlerësimi, respekti? Jo, duhet të jemi vërtet, unë, ashtu si që gjithë populli shqiptar që ka jetuar në atë sistem, dikush ka punuar, do me thënë, ka qenë i shërbente në verit, ka qenë mjeka, dikush tjetër ka qenë në një institucion tjetër, në një dikaser tjetër, dhe pasaj kur e demokracia morën drejtimet të tjera, kështu që të gjithë ne do punonim kadareja i madhe kadare në atë sistem. Shkruante, kryeveprat e ti. Kështu që nuk e paragjykoj, por në ato vite është bërë shumë për artin. Më kanë thënë që Nexhimi Hoxhat ka sjellë një libër. Po, është e vërtetë? Kjo, ma ka sjellë librin pasi u internua në kohën e demokracisë. Edhe atje shkruam dhe përmendë emrin tim, për këngët e mia, për talentin tim, që çfarë demonstroja në publikun, këngët e popullit tim.